Çmimet e naftës zgjeruan fitimet për të dytin sesion me radhë gjatë së premtes, duke marrë shtys nga optimizmi i tregjeve se vendet jashtë OPEC do të bien dakord për të shkurtuar prodhimin pas marrëveshjes së organizatës. Organizata e vendeve eksportuese të naftës së bashku me prodhues të tjerë jashtë organizatës do të takohen ditën e shtunë në Vjenë për të diskutuar mundësinë e një marrëveshje për të koordinuar strategjinë e shkurtimit të prodhimit. Azerbajxhani është ndër vendet që ka deklaruar se do të vinë në takime me propozime konkrete për të arritur një marrëveshje. Në qelje të sesionit të sotëm, nafta Brent e Londrës kuotohej pranë nivelit të 54.01 dollarëve për fuqi, ndërsa ajo brut amerikane pranë 51.33 dollarëve për fuqi.